Abrazo mío. Claro, te conozco, ¿Lo conoces? Claro. Sí. ¿Cómo estás? Respeto, mucho respeto. ¿Dónde eres? Mucho respeto por tu voz. ¿Dónde eres? ¿De dónde soy? Albania. ¿Tú con eso o no con eso? Claro que sí, te he visto en TikTok. Io Albano, Albano numero uno famoso. Spanja, Albania, Franca, Deutschland, Germany, Kanada kam shti, Lunda kam shti. Oh, fulor mío. Yes. Ah, mira, mira. ¿Tú conoces? ¿Lo conoces? ¿Te acuerdas? Ah, amigo. ¿Qué tal, amigo? ¿Qué tal, Fanso, Fanso? Fuloro, Fuloro, share, share live. Se po na vjen telefon ose në pshima. Ja, ja. Ja merr si do me, ja merr peng shtëpi dhe një shishe të vogël. Fuloro, Fuloro, amigo, share live. Okay, respeto, mucho respeto, eh. Mucho respeto. Che le, che le amso, che le amso? ¿Qué? E, qa si thot sa vjeshin njerë? Kenan Edenaj. 16. Sí, mucho respeto. Es culo muy bueno, amigo, no TikTok. Va es culo, recargo bueno, ok. Va a casa, buenas noches. Ja, buenos días. Buenas noches. Hajde ti ta usha pjellën e vogël. Hajde, mucho respeto. Ma shpërtheve korin. Sa pasta dhe Mja. Pa hong kësha pjellin, o zë dërë pjelli që nga me nërë familje. O, qarë pjelli që nga ka. O, se jam morë në Instagram në i gjonë, pesë e një, dy, tre muj gja se ku u rrit. A, sa vjeç ishin, e? 17. 17! Po në motor. Po. Po në në mo, si se morë Instagramin më karë? A të ndohet e Po thoshe dhe 15 vjeç më pjellë robe. 17 vjeç në në motor, a. Ua, ma shik bota nonën mu. Sa i bane vetët, a? Dek familja, për ne po që është ajo rëpqim jërë, do të kare, u janë kësha mundin asaj. Po, amigo! Hajde dhjerë, o qifsha, ro. O, me nërë familja, u thos ishe 15 vjeç që për hirë ty nëse, edhe për 15 e kishe shiur. 17 vjeç e sa e mollë, o karë. O vlo. Hola. O vlo, ti që ma quqë që ta, Andrej. A më quqë të 100 dollar, o vlo, s'u me përvua tregit të nga TikToku. 17 vjeç e pa sa kishte e pyllë me anë kësha pjellin. Se ta lejnë pjellin ato varikari. Se thot famos ky. Pa ka me denoncu që ta shinon, apo lejo 17 vjeç është me ligj. Ha? 17 duka me ligj në Europë. Po, po. A që unë është 17 është me ligj, a? Në Shqipëri nuk është. Po, po, jo, 16. Pa e ka se pa të qi rap minorene, se pa të qi motrën, pjellë raps. Minorene, mena, ma gjanere, i se pa të qi rap pjellë. Pa lejo, do ka 17 vjeç lejohet me ligj me desh muqia ja. Rrat kari. Po rëpt edhe 5 madja kisha fut karin asa kishte bythën. Kështu sa për det. E vogël e madhe. E më se zgju ku 100 dollar na keni hangër karin, na keni hangër. Po s'gjujnë më legenat më bëth shima. Që kjo është e vogël, që kjo fëmijë, që kjo më tjetë 3-14 vjeçe. Kjo vari karin, të merret kjo përsipër, që kjo të vdes në karë, o shumë, merë zotin që ha. Që të pa mërë borë që ka? Sti ka me fut më bën e lojë, o rrët karë, që fiteni 100 dollar, do ma për... Hi! Shqipëria është 45 gradë. E, rrini urë si u shkardheva nerën e familjes, e kalamoja. Rrini mirë, si shipa rëp. Tú, tío, eres muy pesado. Y estás muy malito de la cabeza. Venga fuera. Qisha motrën pjell. Rëp qime. Ta qiva motrën. Edhe qaj thank you London. është djali mirë, ai ishte thank you London. a. Djali mirë edhe një histori. Është mjek për herë. Shumë djalë pozitiv. Pas ka ik legeni, s'qe nga. A mor, të mori malli, po, morën qeth kari. S'qe nga legeni. E s'fosim në një varikare. Ja qirë për ti turku, ta është mlaj për pësimja. E t'ja qi motra ti se ma të po i lojsh fort. Oh! Hi. I'm still awesome. Thank you, nerds. Where you from, baby? O, qa gjokësish, ma derë dhe kojnë, shqipe racën. Hi, Fire. Where How you you from? doing? Where you from, baby? From Nigeria. What about you? Hey, Mario. Oh, I like. Hey, baby, you play one game with me. I lose, I push ups. You lose, you squat. No. I don't do punishment like that. Uh-uh. Edhe pa bukë se you know how it. You need money. No, I don't do punishments like that. I don't do squats, push-ups, nothing like that. E t'ja shqip ko bë pa bukë se si me zedër t'ja shqip motrën pjellë. O ta qifsha motrën pjellë, qifsha ta në rëp. Qa pjellë ishte më rëpqimja, të këtë ekonomina është aty rëpqimja jo. Se s'janë këtë pa bukë sa. E na kemi të me sa të punit tek familja. Hello. Hello, where you from? I'm from London, England. Where are you from? I'm from Frap, qime, na kenë zerë gjas maj pak gjokë që ti për na akari. Qifsha rë për gjoksin tatë. Qifsha motrën pjellë. O, qa ero, kam nga kap koka me nërë familja. Nga kap koka me qëtërë koka, shumë parfumi. Oh, që kemi? Po, Fire. A nuk dole një herë, nuk dole një herë mjaftueshëm që më shave, o shejtan. A e ja, Ana Uka. Respekt, gjithsesi. Faleminderit që më ke shave. Faleminderit që më ke shave me emër me mbiemër, po s'kam bën ai gjë ty. Unë kam shaj ty, Nuk e di pse më ke shajt. Unë thjesht kam o marrë idiote, ka emrin Joana Uka, është tjetër ajo. Po, Fire, po. Po që ke budallë që ke më rëp shtëpi, arrin në Angli më e ka emrin Joana Uka. Në rregull, në rregull, po unë e dalloj me vesh kur është Ana, Jana e kur është si të është. S'ka puna kam me ty, unë kam im live me ty, kam ne tamam. Mirë, në rregull, në rregull. Okej, hajt natën e mirë, pas Respekt, që ke ciao, budallë. ciao, je lopë, hajde. Ja, mos ta prej kare. A kam shajt ndonjëherë s'ta unë? Apo ja. Ke guapa. Qa pillash, qia motrën. Oh, so beautiful. Where are you from? Ah? Habla español? Ah, ksha pjellin. Ah, ksha pjerën e pjellit. Po, pa ta shajtja shif sharap të dhjerë. Po peja shi motrat në pjell. Ja si kari mu që kam shajt. Unë shajt në ditë rëp të mi pa dashe. Po ma kari për këta mu. E kësë po ja shi rëp në pjell. Që ja ftohtë do ka, kanë ikë ato karat të shtëpisë me morë një bluze. Hi.